plane, serioze dhe zbatushme për mendje. Angazhime të cilat do të nisim të zbatojmë prej ditës parë. Dhe angazhimi i parë është, nëse nuk i përmbushim angazhimet tona ndaj jush, nuk do të kërkojmë një mandat tjetër. Ka ardhur koha të bashkohemi të gjithë për të ndryshuar Shqipërinë. Ka ardhur koha ta largojmë Tiranën. Ta marrim Shqipërinë në duart tona dhe bëjmë realitet shpresat dhe pritshmërinë e çdo shqiptare.